Zona e kujdestarve të shtëpisë së fëmijës në Shkodër, denoncuar nga emisioni Çathu, ka shkaktuar debat edhe në Komisionin e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale. Opozita kërkoi inspektim të menjëhershëm në të gjitha qendrat sociale në vend, ndërsa zëvendës ministri e Mirëqenies Sociale, Bardhylka Kospiri, deklaroi se hapi i parë është një mbledhje me drejtuesit e tyre. Duhen marrë masa për një inspektim të gjerë të të gjitha qendrave dhe të mendohet se si rriten këta fëmijë. Nëse rriten midis dhunës, për shkak të stafit që mund të jetë thjesht militant dhe jo profesionist, ngjarje të tilla, shumë të shumtuara, siç ajo që pam në medie, kanë ndodhur dhe do ndodhin sepse janë individuale, janë nga njerëz të papërgjegjshëm. Për çfarë bën komente kot? Moje dashur, po ti je dëgjoj, e para një herë nuk mund të transformosh fjalët. Të thash edhe një herë që veprimi është shumë i shumtuar. Në vend të tjera ministri apo të tjerë duhet të japin, të jepni ndorheqjen. Nëse fillon më njëherë shtë janë thirrur të gjithë drejtorët e qendrave rezidenciale për të ardhur në takimin e stikut, do të diskutojmë për të detajet që u keni shqetësime. Deputetja socialiste Ulta Xhaçka e ka cilësuar ngjarjen dhunim në grup mbi fëmijët. Ajo që më shqetëson mua nuk është rasti izoluar i një kujdestarit vetëm, po ishin në grup duke u sjell keq, kështu që në këtë kushte pa diskutim që një inspektim jo vetëm jashtë qendrës, po i gjithë punonjësve social në për këto qendra, kudo ku qofshin, është i domosdoshëm për të parë kriteret e punësimit. Kush e ka emëruar këtë individ me kaq nivel të ulët human, intelektual? Me keqem dhe me dhe ishme ashtë që një nga ata të cilët ishin inspektorët aty, është vetë jetim. Vjen nga radhët e jetimëve dhe vazhdon të ushtrojë dhunë. Ke këngëtarë drejtoreshën në një qendër jetimore tani, nëse do ti futi me ajde i futeni. Unë por, a ka psikolog qendra? Kjo është çështja. Ndërkohë, edhe institucione si Avokati i Popullit që bën vetë inspektime për këto fenomene, pranojnë se është e vështirë të zbulohen skandalet të tilla për masave përmes kontrolleve rutinë. Një grup ekspertës të cilët mbas një hetimi që do të inspektimi dhe hetimi që do bëjnë atje, do nxjerrin dhëna të cilat në më vonë do të kthehen në rekomandime. Ka qenë një kohë e largët ku ne kemi pasur ndoshta një rast afërsisht të tillë. Kjo nuk është hera e parë që shtëpitë e fëmijës vendosen në qendër të skandaleve. Më parë kemi parë raste të abuzimeve në lidhje me ndihmat që vijnë për fëmijët që strehohen në këto shtëpi.